Shqetësimet dhe gëzimet e këtij muaji lidhen me pushimet. Kemi punuar një vit për pushimet e verës dhe mezi presim të shkojmë buzdetit. Imagjinojeni pak, çadra e diellit, shezlongu dhe ti aty duke parë detin sikur s'ke asnjë hall. Dhe mirë bëni se fundja, ky është qëllimi të bësh pushime pa patur mendjen tek problemet. Megjithatë, të gjithë bijem dakord se një shqetësim para se të iki me pushime e kemi të përbashkët. Kujt dhe si do ta lëm shtëpinë tonë të shtrenjtë kur të ikim për një javë apo për 10 ditë? Priza e dushit, frigoriferi, lulet në balkon, qeni, macja, të gjitha këto janë probleme që po nuk u zgjidhen, na kthehen në telashe të mëdha. Kujt do t'ja lëm shtëpinë dhe si do ta lëm kur të ikim me pushime? Kjo është tema që do të diskutojmë sot. Do të flasim e do të tregojmë sekrete me katër zonja simpatike. Ajo është këngëtare e njohur e muzikës popullore tradicionale të Shqipërisë së Mesme dhe kryesisht asaj tiranëse. Prej disa vitesh, soliste në ansamblin e këngëve dhe valleve popullore, Irisi ka marrë pjesë në shumë aktivitete artistike si brenda dhe jashtë vendit, duke u vlerësuar edhe me shumë çmime. Sot, Iris Bega do të na bashkohet në panel për të folur si një zonjë shtëpie dhe do të na thotë se cilat janë masat që ajo merr përpara se të shkojë me pushime. Irisi duhet të ketë shumë eksperiencë, pasi ajo jo vetëm që shkon me pushime, por edhe kur niset në koncerte e lë shtëpinë e saj shpesh herë vetëm. Ftojmë në living room Iris Bega. Përshëndetje. Mirë se vjen. Si je? Mirë, shumë kënaqësi. Faleminderit që ke zgjedhur sot të bisedosh në living room-in e Vision Plus pikërisht për këtë që është shqetësimi i të gjithave ne në këtë periudhë të vitit, me një eksperiencë për shumë vite që të duhet të organizohesh. Do flasim për këtë. Të ftoj të ratohesh si në sallonin e shtëpisë sënde dhe unë ndërkohë mirëpres edhe një tjetër mikesh. Ajo me profesion është fotografe dhe nëpërmjet aparatit të saj ka dhuruar shumë shkrepje fantastike për shumë figura të ndryshme. Por çfarë vend i zën pushimet për të dhe si e siguron ajo shtëpinë përpara se të largohet? Do të na e thotë sot në living room. Kam kënaqësinë të mirëpres Eisi Ruko, fotografe. Përshëndetje. Mirë se vjen në living roomin e Vision Plus. E freskët me lule, e ke këtë shqetësimin e madh? E kam shumë këtë shqetësim, jo vetëm me pushime, por për shkak të udhëtimeve të shpeshta, i bëj o pa filluar pushimet, o kësë kur të gjithi mbarojnë pushimet. Mirëpresim një tjetër mikesh. Marsida Bushi është floristja e panelit tonë për ditën e sotme. Ajo ka një marrëdhënie të veçantë me lulet dhe i konsideron si një ndër gjërat më të vëra në jetën e saj. Pushimet janë një domosdoshmëri edhe për Marsidën, sidomos në këto ditë të nxehta. Por, ajo ka sekretet e saj se si të mos na thajnë lulet kur ikim disa ditë me pushime. Ftoj në studio Marsida Bushi. Mirë se vjen, më duket e habitshme që nuk vjen me një vazo apo me një buqet me lule me vete. Mirë se vjen Marsida. Shumë kënaqësi. Gëzohem. Dhe të falenderoj shumë që i bashkohesh panelit sot për të na dhënë shumë këshilla, por edhe për të na treguar se si të mos na thahen ato lulet që kemi në balkon. Një ndër shqetësimet kryesore të shumë zonjave kur nisen me pushime, madje ka edhe nga ato që nuk ikin me pushime se ju thahen lulet. Është e vërtet apo jo? Po, është e vërtet, edhe kjo. Se i shikoj shpesh që më pyesin dhe shqetësohen duke marrë rekomandime në lidhje me këtë shqetësim. E sot do t'japim rekomandimet për të gjithë. Mirëpres edhe një tjetër mikesh. Ajo është një anvizë që pasionin e saj për kuzhinën dhe gatimin e transmeton edhe në një kanal televiziv ku gatuan çdo ditë. Florenca ka shtëpi private dhe duhet të ketë edhe shumë lule në shtëpi, por si ja bën ajo kur vjen puna për ta kyçur shtëpinë dhe të niset me pushime? Do të na i thotë truket e saj pas pak. Ftojmë në living room Florenca Reçi. Mirë se vjen Florenca, të të jap një përqafim. Patjetër, patjetër. Kjo jam Florenca, unë kudo që shkoj, nuk shkoj duar boshe, kam të trashëguar nga gjyshja ime. Dhe kam sjell diçka për juve. Faleminderit shumë, e vlerësoj shumë, duhet jetë për të gjitha mikeshat që janë ratuar në
Duket si akullore, çfarë është më Florenca? Para se të shkojmë te tema. Janë biskota ose mafishe me bajame. Të falenderoj shumë se duket kaq e bukur. Ja, na erdhi buqeta, Marsida, por na erdhi një buqet me ëmbël sira, më mirë se kaq e ris. Faleminderit shumë që na ëmbëlsove që në fillim. Zonja t'ju shërbejnë do një ëmbël sir teksa flasim për t'u konsumuar, për t'i ngrënë zonjat. E po mirë, po e nisim kështu atëre. Ta nisim siç ka lezet në living room edhe në salonin e çdo shtëpie shqiptare. Për të mira. Faleminderit. Jam bërë shpejt në orën 1 e nisa dhe pushime të mbara. Sado që ju bëni shpejt e shpejt gjithmonë dalin shumë të mira. Tani ne ta hame dhe ti që ke gatuar të mos hash, nuk ka lezet. Kështu që ju duhet të provoni. Do t'i hamë atëherë. Faleminderit shumë dhe të lumshim duart. E nisim e flasim edhe për pushimet, të cilat janë pas dere. Keni nisur të përgatiteni për pushimet? Nisjet janë me luftë, i them unë. Pse? Po sepse... Ne mezi i presim. Pa tjetër. Po nga vetë puna, angazhimet, gjithmonë jemi në lëvizje, si të bëjmë ditët, si të logarisim, kur kemi koncerte, kur kam muzikë live, fëmijët kërkojnë me ngullëm. Unë e kam nisë me ditore, dhe të ndrejtëm, për hirtë të fëmive, por që akoma gati jemi për pushimin e gjatë, ku mendojmë që a dolem në shpi, si do në manovrojmë e shpin, kush do rri, sa veta do hikim. Ashtu, a? Qërë do, po, e kemi... Po pse, kështu i organizoni pushimet, duke patur këtë shqecimin e matë, që si ta lëm shtëpin vetëm, shqecim është shpia, ju ndaheni disa bëjnë pushime dhe duhet të lini dikën në shtëpi, këllën në shtëpi. Qëllon, jo, unë kam edhe vjerën. Vjerën, e? Me gjithë e më gjithmonë vjenë, është e pandashme. Po që ka filluar nuk përshkak moshës, nuk e duron më. Dhe këshu që ajo është vërtet një siguri shumë e fort. Jo vetëm për shpim, po dhe për fëmijët e mi e për zogjë. Po në rastin e pushimeve, besoj që do t'i bje radha këtë radhë. Të qëndroj bjera në shtëpi. Dhe jemi në qetësi, jemi në rati se themi kemi dikatë. Shqyshur zotit egzistojnë mamat. Ka marë mami dhe babin të jetojnë me mua dhe shpim fëmijet, jalëmë mastimit. Po kurit një me pushime? I bëjmë të ndara, do më rëtë në shtëpi. Unë në shkoj me pushime me fëmijet, rinë në prindrit e mi, dhe kur ikim prindrit e mi, marim fëmijet, se fëmijet e mi përfitojnë, janë dyherë me pushime, dhe unë rinë në shtëpi. Është, Florenca, kjo shqetësimi, më trego pak, ndër vite, si e ke patur këtë shqetësimi, kur e nisur familjarisht me pushime? Kam qënë shumë pak në shpi, gjithmonë kam qënë e ikur gjithmonë, dhe kisha problem shtëpin me këtë talia, kemi pasur qenë, mace, kemi pasur kafsh nga më të ndryshmet. Dhe, edhe kemi pasur, po. I pas ke qarë, po i ke bërë shumë të mira, të lumshin duart. Faleminderit, shumë për vese ka bërë artë. Ju bëftë të mirë. Po qëfar shie, mrekulli. Bëftë mirë. Kam një mikesh, një shoqen time, që une përshëndes atë, që i besoj qelësat e shpis. A, ka qenë një mikesh, pra ka qenë një person tjetër, i besoj qelësat e shtëpis, kontrolon të shtëpin. Kam lepur, do t'i edhësh lepurit karota, lakër, i them, i lëdhe lekët që t'shkoj t'i blej, do t'i edhësh qenit këtë, kemi peshqë, edhe peshqit duan ushqimin e tyre, me gjithse peshqit një avë mund të rinë. A një një kuriozitet kam, kusht i planifikon nga ju të dyja pushimet e para? Se ju nuk do planifikoni pushimet në të njëjtën periud? Shiko, ne pushimet tani për momentin që kam djalin dhe nusen me gjithë dy fëmijët në shpi, jemi 6 veta në shpi, zakonisht i kënë djali me nusen dhe me dy fëmijët dhe jemi ne të dy bashkortët, jemi në shpi dhe kujdesemi. Kur të ikim të gjithë, do visho që a ime dhe do kujdeset, sepse vjera është e moshuar edhe nuk e bëndo. Për qëfar ke më shumë merak kur largohesh ka shtëpia? Merak. E disa merak e kam aerosin e shpis. Ashtu, e? Po. Ga të gjitha, për këtë nuk më kështë e shkuar mëndja. Dritarët. Pse dje, kam shumë siklet, merak. Doj që shpia të ketë ajer, frym, djel. Drit. Drit. Po si e zgjidh këtë gjë? Më thonë, ke duart e gjata, shkë vetëm të drita, se duat dritë. Ate kam shumë e rakë. Përveç pjesëve tjera, normal, mos kemi lënë e i prizë, në e gjë pritikëm, e kemi një që këto, po këto, po atë. Kush e bën kontrolin në shtëpi?
A janë hequr të gjitha prizat apo jo? E bën vet. Dhe prapë është ajo mosbesimi, pritë e lash se lash, po që e merakun më të madhën e kam të ajrosja e shtëpisë. Ku ka bëjmë ne kur nisemi me pushime? Unë them drejtën kam një fiksim, nga që e thash dhe në fillim kam udhëtuar gjithmonë, edhe më tepër kam qenë e larguar nga shtëpia. Edhe kisha fiksim që kur të dilja nga shtëpia, do ktheja kokën mbrapa, të leja çdo gjë në vend të vet. Domethënë nuk doja të leja asgjë që të ishte e hedhur ose kështu, do ta shikoja shtëpinë kështu si në televizor. Tani kjo është një gabim apo është një gjë e mirë? Nuk e di, nga eksperiencas. Po unë e quaj për mirë, shumë të tjerë më gjykojnë. Për shembull fëmijët të parët. Po pse mi gruaje fiksum thonë mu? Po i them, jo mua kështu më pëlqen. Po lëre mi një gjatje, jo ta çoj edhe këtë në vend. Do kontrolloj dhe frigoriferin, mos kam lënë ndonjë gjë në frigorifer që nuk përballon një javë ose 10 ditë, do ta kontrolloj se mos prishet, se kur prish dhe të tjera gjëra ose do lë aty një filxhan me kafe që edhe po të ketë erat i thithi filxhani kafes. Po e lë këtë filxhanin e kafes. Brenda në frigorifer. E mbush me kafe turke. Kuptoj se frigoriferi nuk e boshatis dhe nuk e heqë nga priza kur nisesh me pushime. Asnjëherë. As dushin. As dushin nuk e heq? Jo, as dushin nuk e heq. Asnjëherë nuk e heq. Elektroshtëpiake të tjera të cilat i fik edhe ke me merat? Njërës që madje edhe kur lahen, e shuajnë dushin. Jo, unë jo. Nuk e bëj këtë gjë, sepse janë siguresat, janë sot të ndërtuara në atë formë, që po pati problem, bie Chelsea. Këtë drejt, po pora Chelsea nuk ka më Korence, kjo më ka ndodhur mua dikur Florenca, e kam përjetuar dhe pësuar dikur me frigoriferin që e kisha lënë në plotë për pare se të nisesha me pushime, më ra automatit e gjeta të prishur, dhe ajo aroma e frigoriferit të prishur, nuk largohej. Kështu që prandaj të pyes. Gjithmonë sobën e gatimit, tek furra mos kam lënë ndonjë gjë, se ajo është e tmerrshme. Mos ke lënë ndonjë ëmbëlsirë. Ëmbëlsira si vjen era dhe të gjithë e kërkojnë nga vjen kjo era dhe e gjejnë. Po ndonjë gjë tjetër. Ashtu ë? Po. Prej atyre pushimeve, unë gjithmonë e boshatis frigoriferin dhe lë vetëm ujë në frigorifer, që edhe nëse bie automati dhe mund të ndodhë, nuk ka asnjë gjë që të prishet. Po, frigoriferi është mirë që nuk duhet hiqet nga priza, sepse nuk e hiq nga priza. Vetëm ujë në të. Brenda, po, okay. Kështu e kam zgjidhur unë. Nuk do të thotë se është mënyra më e mirë. Kjo është mënyra ime. Se frigoriferi dëmtohet, ë? Po pra, e lë në prizë, e lë në prizë. Edhe për çudi, pasi e kisha plot dhe u prishën, kur e kam lënë gjithmonë me ujë, nuk janë fikur dritat asnjëherë, nuk ka rënë automati. Megjithatë, kujdesi nuk është asnjëherë i tepërt. Më tregoni ndonjë nga episodet që ju ka ndodhur gjatë periudhës që keni qenë me pushime dhe kur keni ardhur, gjërat nuk kanë qenë ashtu siç do donit ju. Apo ajo frika juaj, meraku juaj i madh, ishte bërë realitet? Unë ndodh që të bëj pushime jo shumë të gjata, pra ndoshta edhe se i shijoj ashtu, më pëlqej më shumë 3-4 ditë. Edhe të shpeshta, pra që gjithë kohës të marrë të tre ditëshin, të kthehemi. Nuk i kam provuar, ndoshta se në lodhin me ndoj edhe pasja e tre fëmijëve me vete dhe që janë të vegjër dhe duan përkushtim. Shqy që për mua pushim është të tyrë mami. Edhe kontroli i rubinetave është shumë i rëndësishëm. Kontroli i rubinetave. Keni patur ndonjë episod kështu me rubinetin? Shumë i rëndësishëm. Me çizmat. Po, ka pas probleme. Në palatin tim kishte probleme dhe nuk e di kishin shpërthyer komplet dhe kur vi shof komplet ujë, gjithçka ujë dhe nuk dija nga të janisja më përpara, isa kishte dalë edhe në përshkall, në kanë lajmëruar në telefon dhe jemi dashëm i këthyër. Pra jeni këthyër nga pushimet? Kishte problem komplet linja në palatit, po ishim të vetmi që nuk ishim në shtëpi dhe vazhdon të dilte ujë nga shkallët dhe thoshin që ndërsa na kanë gjetë numrin e telefonit, pastaj se s'kishim lënë asnjë numër ndërsa kujt i shkonte mendja. Por më marrin telefonin. Në këtë rast duhej lënë Chelsea te Mikesha, që të vinte të bënte kontrollin. Po, patjetër. Erdhë dhe gjetët shtëpinë të përmbytur jo prej problematikës në shtëpinë tuaj, por jo, ishte në një kat më sipër. Problem sistemi, da vazhdonte pikonte dhe tapetat, çdo gjë në shtëpi ishte. Pra, periuda e pas pushimeve, pas ka qenë një maks atë vit për ju. Unë jam dashur të kthehem, sepse duhet të vinin ata që të punonin dhe përsëri unë prapë me pushimet e mia gjysëm u ktheva se dhe vendosë shtëpi në vend edhe në rregull. Kujdes rubinetat përpara se të dilni nga shtëpia kur të pyshni derën e shtëpisë se do shkoni me pushime se mund të ketë episode, po?
Jo, unë të njëjtën histori, se kjo e ujit, si duhet është për gjithë, që ndodhë, nuk e kam të shpia ku jemi tani këto vitet e fundit, po e mbaj mend në fëmiri të shpit e vjetra Tironësis, vjetra, edhe çuditërisht, a i vit, unë kam qenë e vogël, niseshim si atë ato stimet me thesa, i thes kishte të nxjerrën, i sakrifice të mërshme, edhe ka qenë si shprehje e Tironësve, i keni vënë Chelsea-n derës, ishte shprehje e tyre. Dhe e mbaj mend të mbylla dera, kështu dhe ikshim ato 15 ditëshin. O fillim qershori, marrshin prindit leje, ose fundi qershorit te Iliria, sigurisht dieshin. Dhe kur vim, kemi pas brenda në kuzhinë një lavaman të vogël, ato shpite vjetra, me të ndetën varfëri, në kuptimin që aji komoditet e mbaj mund si tani fmi, dhe ajo qesmja për që di kështë e piku. Aqë shumë sa? Ishte mush. Dhe në erdi keq, mami ule, babë mos divanet, se sa i kishin ble, ishte i periudin, ishte një po, nga gjithë, mjeri strapacim, kërë kujtoj dhe me të nkrasim me pushimet sot. Se si bënë, dhe kërë kujtë e fëmija... Pra, për kufizimi për pushimet ishte, u këthyem nga strapacimi pushimeve në një strapacim, në një lodhjet të madhe, një lodhjet madhe në shtëpi. Gjetëm dhe shpinëm, kemi qenë vogla me matën dhe u përveshëm, këshu me lecka, heqim këte, heqim apo, dhe ato pushime me vjetë. Për një rubinet, për një rubinet, që duhet kontroluar. Babi, Ahmet Pas, i thote mami, se kishe shtrëngu mirë o grua të rubinet. Ishte një luft, që nga gjithë të pushime. A, ndoshta ka dashur të shtrëngohet me atë Chelsea-n papagall. Se kanë qenë dhe periudhat që ui, i kishim këshume orare. Është e rëndësishme që se cili kur të niset me pushime në fakt, të marë portofolin me vete. Se kemi një zonjë këtu në panel që ka haruar portofolin, pra ka kontroluar shtëpin, edhe rubinetin e ka kontroluar, e ka ulur automatin, por nuk ishte futur portofolin. Po, jo vetëm portofolin. Ja ta dëgjojmë historinë e Isit. Dhe më thënë qëhet kryesori vënë tavolin, para se të nisëm, gjithmonë marrë dhe një aparat me vete, se themë sa do që jam e pushime, bëj dhe foto fëmijëve, familjes, dhe i lëmë bita volinë se janë gjërat e fundit që i marrë në çantën e dorës. Dhe për mos me raku pashaportës, harrojmë pashaportën, harrojmë pashaportën, kisha marrë pashaportën, kisha lëmë portofolin, hipin në makinë, iki, mbrinë ulqinë, mire, bukur për shkojmë ke hoteli ati, duhet pagoja, duhet nxjerrja kartën, shikoj, kërko për portofolë, s'ka. Kërko isha me fëmijët, isha me prindrit, kërko, ata s'kishin, se janë dhe moshe madhe. Dhe kam ngelur 2 ditë, kam marrë vllajin që kam në Gjermani, më ka dërguar ai lek, e sap më vete, pasaj në ulqinë, se duhet gjeja ku ishin këto transfer, zonën nuk e njihja, kam udhëtu deri vonë, do më thënë kam shëtitur aty me makinë në qëndër, dhe kur shkova ishë mbyllur, se pas ka një orarë që deri në orën 6 mas dite e punojnë, dhe dherë të nesërme ne kemi ngelur pa lek, kemi shkuar. Kësi a bët? Asi që. U tregua dikush mirë kuptues edhe dasha mirës me ju? Ja, unë kësha rezervuar tek hoteli, por që nuk blinin pra ushqimin edhe fjetjen e kishtë të siguruar. Për gjërat të tjera... Dhe të gjishin vërënda. Kanë qënë pushime ekonomike. Kujdes... Shkojmë jashtë shtetit dhe harojmë gjithë më pashaportën. Si haroni pashaportën me Florenca? Dhe sa her jemi këthyër? Sa her jemi këthyër? Kemi shku deri në Gjirokastër. Gime, bërë e gati pashaportën? Nuk e di e mora, apo se mora? Po si se more, more? Po të nëzora, more, aty si për jo nuk e mora. Njëra i njërë unë, sa her jemi këthyër nga rrugët për të marë pashaportën. Tani një zonjë ka që kujdeshme sa Florenca, që lëtë gjdo gjë në vënd të vetë, të mos ketë një thërrimen tokë, o sa e sa her ka haruar pasaportën. Pasaportën, po. E pa besushme. Po. Do të shkojmë një hapësirë publicitare, rikëthe e misërish, duke edhe në edhe këshilla konkrete, jo vetëm për lullet. Po. Por edhe për gjithë shka tjetër që të ikim të qetë me pushime, ato ditë pushime që do të bëjmë qofshin 4 ditë, 5 ditë, 1 javë, 10 ditë, të jemi të qetë. Sa të mira. Shumë të shishme, të më shëndar. E paske qatë. Shumë të mira, vërtet. Para se pikja të një, publicitetit të një ishte dhe pak më i gjatë,
që ne ta kishim çuar deri në fund këtë biskot, ta quaj mafishe, mafishe. Mafishe me bajame, unë kam quaj kur biskot, të them drejtën, me bajame. Që Florenca e ka qarë, do me thënë duhet i kërkojmë edhe recetën, për të gjë ka të shishme që ka gatuar. As gjë tjetër, 3 të bardha vezësh, 250 gram sheqer plur, një vanilje, edhe 450 gram bajame. Unë dhe Irisi do t'a gatuajmë, se cila në shtëpinë vetë. Nuk më treguat pak, ju kur niseni me pushime, jeni nga ato meraklijet që edhe çarçafët doni t'i merrni me vete? Jo, po jo. Jo, nuk jam Irisi më duket që është perfeksioniste. Jo, unë jo, nuk e bëj. Po. Peshqir. Peshqirët i merr të vetët, ma morin mendja. Po. Ne kemi aktivitete. Edhe atë klofin e jastikut. Pikërisht, vallaj, ti do të bëja. Si është të flesh, por jo në jastëkun tënd? Unë kam shumë. E ke të zakonshme këtë gjë, se thon, ka turne, ka koncerte. Po, unë edhe kur të më gjatë me autobuza, apo se mora e zdiku me vogën, nuk... Do jasë të kënë tëndë? Po. Po kur u thon largë, si a bërë? Marë me vete. Qëfar thua? Pra sakrifikon veshje, po jasë të kënë e merë me vete. Ti e shtë farë. Jo, para, po. Për para ratis, edhe jashtë të kur me cilin jam suar, pra çarçafët nuk i merë me vete, por merë peshqirët me vete dhe kur nisesh me pushime, edhe jashtë të kur, ne do jashtë të kur tënë, po familjarët e tjerë, duan dhe ata jashtë të këtë tyra, apo jo? Jo, jo, që të keqë, që të ndoha që valizët do të ishin vetëm jashtë të shumë mirë. Jemi kunder, këshu në këta. Jo, varet edhe nga hoteli ku do shkoshë. Sepse... Edhe Florenca i pas ka marrë disa herë çarçafët me vetëm, duket po? Jo, jo, varet nga hoteli, jo, jo, nuk i ka marrë. Nuk jam shumë e fiksuar mbas rregullit, por nuk ka përzej limitet e të bëhem manjake. Do të shohim disa këshilla që japin profesionistët. Po. Çfarë duhet kemi kujdes dhe ku duhet t'i tregojmë vëmendje përpara se të nisemi me pushime? Kontrolloni nëse i keni ulur grilat përpara se të largoheni. E bëjmë gjithmonë. Ose tendën. Po, e bëjmë gjithmonë. Pra, e bëni gjithmonë këtë gjë. Vendosni kujt do t'ja besoni mirëmbajtjen e luleve tuaja. Po patjetër. Florenca e ka të zgjidhur. E kam të zgjidhur. Esi e ke të zgjidhur. Po. E ke të zgjidhur. Irisi ka vjerrën këtë vit e ka mendjen të fletur. Kontrolloni nëse i keni mbledhur rrobat e nderura. Po. Mund të ndodhë. Po. Ju ka ndodhur ndonjëherë? Po. Unë them të drejtë, nuk i nder kur jashtë rrobat, i kam gjithmonë brenda dhe po si lodha. Po, historia mund të jetë edhe 10, 15 viteve, 20 viteve më përpara, por nuk ishin parë në shtëpi Florenca. Pa diskutim. Pa diskutim. Kur i kam pasur. Imagjino ti lësh në gusht. Ë? Ti lësh në gusht nderura edhe po vish pas 10 ditësh. I djeg dielli, i djeg dielli. Të bëhen prapë për tular, bëhen prapë për tular. Po le për tular, po a janë për të veshur, them, të do jenë dekoloruar. I ka dalë ngjyra. Ju ka ndryshuar. Po. Vendosni për dikë që do t'i besoni kafshën tuaj shtëpiake. Ja, ajo mi kesha, ajo shofja. Janë të vetmet që duan një njeri, duan një person, kafshët shtëpiake. Një tjetër këshill, kontrolloni nëse e keni zbrazur frigoriferin që të evitoni prishjen e ushqimeve. Po. Paka shumë e thamë këtë. Po, e thamë, është kryesorja. Ajo është kryesorja. E boshatis frigoriferin, po jo. Gjithë. E bën? Unë jo. Jo, po, e thamë, zonja Florenca jo. Duhet të ketë shumë furnizime. Uroj që asnjëherë të mos ketë luhatje të tensionit në lagjen dhe në shtëpinë tënde Florenca. E boshatis apo jo? Për 3 ditë që i bën pushime të shkurtra nuk e boshatis. Eisi? E boshatis. E boshatis frigoriferin. Asuj nuk lë. Asuj nuk lë frigoriferin. E lë të ndezur, por nuk lë asnjë gjë. Por që nuk lë asnjë gjë. Çelësat e automatit i ul ndonjëra nga ju? Prizën e dushit e heq ndonjëra nga ju? Po, e heq. Irisi e heq, Esi e heq. Patjetër, po. Po nuk e heq. Korrentë si ke besim? Po është edhe e nevojshme, kështu që mund ta heqësh patjetër. Po mund ta heqësh, po. Në shtëpinë e plazhit e boshatisim frigoriferin. Pse? Se ka shumë luhatje të korrentit atje. Bie ajo niveli i nxehtësisë i korrendit, edhe nuk punojmë frigoriferet. Dhe jemi të detyruar që e mbajmë frigoriferin në prizë vetëm kur jemi në atje. Po. Dhe lulet, gjithmonë, se kam dhe në shpinë e plajit lulet. Ja, se shkuam të lulet, tani. Po. Tani do të gjojmë dhe eksperiencën të ndë, por gjithashtu edhe këshillat e Marsidës për lulet. Ha, Marsida, do të nisemi me pushimet, lulet që kemi në balkon, duhet i lëmë në balkon apo duhet t'i fusim brënda, nëse s'kemi një person që të kujdeset për lulet. Si do t'a zgjidhim, se temperaturat kanë që shumë të larta dhe do të vazhdojnë të jenë të larta? Zakonisht marrin ujë 2 herë në ditë, marrin në mëngjes edhe në darë, kështu që është shumë e pamundur që t'i rezistojnë balkonit. Po duhet t'i vendosim brënda?
duke mos pasur njëri për t'i ujitur, pra marrim këtë rast. Po, këtë rast do t'marrim. Pushimet janë mesatarisht një javë dhe nuk ka person që do t'kujdeset për lulet. Atere, në këtë rast. Para do t'i fusim brenda sigurisht dhe nuk do t'i gjej gjë nga kjo zhvendosje, përkundrazi, do t'jen më të mbrojtura. Kur i vendosëm edhe brenda dhe ato i duan ujin të shpesh. Sigurisht. Më e mira nuk ka asajër si thot Irisi. Më e mira e mundshme për lulet që rrin jashtë. Do të ishte një pjatë mbushur nga poshtë vazës me ujë që ato të përthithin të paktën rënja, të mos arri deri në fund, të mos pra mos arri atë thatësinë maksimale. Nëse do të ishin përbimet e brendshme që i rezistojnë pak më gjatë mungesës së ujit, se ka bim që në normalitet duan një herë në 10 ditë dhe nuk kanë nevojë. Por nga ana tjetër nuk kanë ajrosje, pra është ajo që thamë i mbyllëm të gjitha, nuk kanë ajrosje si në rrethanat normale. Ka ulëm dhe tendën. Po. Atëherë mira do të ishte që enë të mëdha me ujë pranë tyre, që të paktën të japin lagështi ajrit dhe kështu nuk vuajnë këtë lagështin që do të jepte tharje gjetheve. E qartë, pra pranë tyre, tasa të mdhenjë, tenxhere të mëdha, po, i mbushim me ujë dhe i lëm pranë. Disa mund të përdorin dhe këtë metodën që në enë shumë të mëdha me ujë, po të ngritura me shumë guralec dhe pastaj vën vazën mbi këto guralec që në një farë mënyrë të mund të përthithin, po jo direkt në ujë. Sepse një lagështi e tepër të bën një dëm nga e kundërta. Pra nuk mund të themi që se kam gjuar këto metodat, po të lëu një rjedhje të vazhdushme nga larë. Po këto janë ndër metodat më të zakonshme që është si sugjerime në TikTok. Rjedhja e vazhdushme një dhe tjetra është rrobat të lagura që i hedhin si për luleve. Dhe kjo e rrobave të lagura, okej, mund të jetë një mënyrë. Mund të jetë efektive. Po, mund të jetë një mënyrë. Aty te vazo të vendosim rrobat të sa për orkide lagura. Që unë e shof më me përvoj të pjesën dhe tek banesa ime që e praktikoj, nuk do t'i gjenë të gjë që në gjysmën e nivelli të vazës të tyre të kenë atë porto vazë, që i themi, ose vazë janë bajtë se ujë, ta kenë atë në një gjysmë me ujë dhe ato për gjatë gjithë kësaj kohet të larguar do t'a konsumojnë, edhe nuk i gjenë gjë, do më thëmë, për këtë periud. Po jo që kjo tjetë një praktike vazhdushme, pastaj, sepse ajo rënjë që do të rri vazhdimisht në ujë, do të mbi ngopet dhe sjell kalbëzimin. E qartë. Edhe në vend që të jemi duke u kujdesur për to, tani të gjitha këto do marrim efektin e kundër, do të kalbeshin fare. Pra nuk do të fajnë, po do kalbe. Eksperimente që, si shtatë juve, që njëherë e ke lënë frigoriferin dhe të ndodhi, pastaj asë njëherë nuk e ke lënë nuk ka ndodhur. Kështu që ka raste që juve të largojnë dhe në atë 10 ditën dhe bimët e brëndshme të mos i gjej asë një gjë, janë dhe të forta, se është më shumë era ku jonë që i prish. Florencat janë prishur ndo njërë lullet? Po, më janë prishur. Po, pse të janë prishur? Kishtë ndjekur ndo një nga këshillat e Marsidës apo jo? Jo, ndështë e se ka borë dhe i ka jashtë. Jo, për në shpi, për në shpi në plajshë. E qartë. Me zori mbola njerë i bëra, edhe nuk shkuam që shkonim gjdo të premte të shtun të djelë, ndëjtëm nja dy javë pashkuar, se një javë edhe e përbalojnë. Me pak mundim, e kam gjetur marë shishe gjysëm litërshe, i të shpoj një vrima saj tapësun, edhe e kthej për mbys në dhe, dhe ajo pikon pik dhe kanë qëndruar. Unë si kisha vënas këto, kur erdha i gjeta lule të thara komplet. Që thua? Aqë shumë mërzita sa se ke i den. Edhe marë atë rojen aty që vjen vërdal, edhe sikur ma kishte fajin a i, o Gerti, i thash, po si nuk e ngritën qikat të zorën, se ujta i ato aty poshtë, të lullet e mija, po pse më e kisha mundje nuk e lullet e tuja, po mu than lullet, po qa faj ka mu? Kështu që atëherë, unë para se të iki nga shpia, vendos shishën me ujë, dhe nuk kam shumë që t'ju pikoj nga pak ujë, dhe i kam gjetur edhe për një javë, dy javë, i gjenë për bukuri. Iris, ke shtëpi me lule? Kam lule në shpim, lullet unë është, duhet ta them, unë ja dhuraj. I e rritur mes luleve. Me lulet, sbezje. Kam, kujdesem shumë, i du shumë. Trego. I letë e palati poshtë, rojet, këte do isë është gjithin ditë, dhe me letë. Ja, dhe me letë, po. Të kaqë, po, të
lutem këtë. Pastaj kam ca tira shtëpie që nuk i gjen që brenda. Pra i thua që kjo do u litur bërë herë në ditë, kjo një herë në ditë, kjo një herë në javë, me shënim, me letër. Me letër, aty me etiketë, këtë kaq, këtë kaq. Ishte shumë kënaqësi zonja. Ju uroj pushime të mrekullueshme dhe ju që do t'i bëni tani afër në muajin gusht edhe ju që do të pushoni në shtator më tutje sepse u adikton puna këtë gjë. Vetëm pasaportat me vete. Pasaportat me vete, portofolin me vete, forenti kontrolloni mirë, ulni dritare, ulni çepenat, mbyllni mirë dritaret, rubinetin me shumë kujdes. Dy episode i kishim në këtë studio që kishin ndodhur nga një çerkë vogël uji. Kishte ndodhur një episod i madh që kishte ndërprer edhe pushimet, portofolin folin me vete edhe pasaportat me vete dhe pushimet të mrekullueshme ju urojmë. Ne ende nuk i kemi marrë pushimet. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish në Living Room-in e Vision Plus. Faleminderit shumë. Faleminderit.